Raportuesi për Serbinë në Parlamentin Europian, Vladimir Bilčik, ka thënë se vendimi Bashkimit Europian për liberalizimin e vizave vlen për të gjithë qytetarët që jetojnë në Kosovë, pavarësisht nga përkatësia e tyre etnike, përfshirë serbët që posedojnë pasaporta të lëshuara nga Serbia. Në një prononcim për portalin serb Kosovo Online, teksa ka komentuar thirrjen e qeverisë Kosovës drejtuar Bashkimit Europian për rishikimin e propozimit të Komisionit Europian për heqjen e vizave edhe për mbajtësit e pasaportave ilegale serbe në Kosovë, ai ka konsideruar se është e natyrshme që liberalizimi i vizave të mos kushtëzohet me dokumenta shtesë. Propozimi i Komisionit Europian për përfshirjen e pasaportave të zyrës koordinuese të Ministrisë së Punëve të Brendshme të Serbisë në liberalizimin e vizave për Kosovën ka krijuar një situatë shumë të paqartë dhe pa kënaqësi në Kosovë, posaçërisht në kohën kur është rritur interesimi i serbëve të Kosovës për të marrë pasaporta kosovare. Në pasaportat e lëshuara nga zyra koordinuese e Serbisë, vendbanimet e Kosovës figurojnë si vendbanimet e Serbisë dhe rrjedhimisht njëja e këtyre pasaportave nga Bashkimi Evropian do të legjitimonte pretendimet territoriale të Serbisë ndaj Kosovës. Prandaj nuk është e qartë se çfarë kanë menduar sponsorizuesit e këtij legjislacioni që pritet të hyjë në fuqi.